You know, I'm here today because we have the election soon, as you say. Ne jemi sot tu sepse ambasadorja praktikisht po udhëton gjithë Shqipërinë për të marrë mendimet e njerëzve, për të parë se si është situata për zgjedhjet. Ambasada e Suedisë vlerëson shumë demokracinë dhe e shikon si një rol thelbësor rolin që kanë zgjedhjet për zhvillimin e demokracisë në vendin tonë. Dhe edhe sot jemi këtu në Paçram për të marrë pikërisht perspektivën kundër vështrimet e njerëzve të komunitetit. No, we don't talk about that. I ask them how they are getting prepared and Jo, ambasadori nuk flet për shitblerjen e votës në takimet e saj, por shikon më shumë si po përgatitet komuniteti për të marrë pjesë në ditën e zgjedhjeve. Dhe për ambasadoren, dita e zgjedhjeve, siç e thamë edhe më përpara, është një ditë kulminante për demokracinë, dhe njerëzit duhet përgatiten dhe të marrin pjesë masivisht në këtë ditë. It is very disturbing that po është shumë shqetësuese për gjitha vendet që janë në fillimet e demokracisë, pra ka një demokraci brisht, është shumë shqetësuese të kemi një fenomen të shitblerjes së votës. Dhe ambasadorja mendon që njerëzit duhet ta kenë shumë seriozisht me këtë fenomen sepse roli i demokracisë në vendin tonë, stadi në cilin demokracia ndodhet, është akoma një stad shumë i brisht dhe duhet ta kemi shumë kujdes.